E keni dëgjuar një nga në këtë rast një nga poezitë më të famshme dhe më të angazhuara të një poeti gjerman, Bertolt Brecht e ka emrin. Dhe thotë don kur përshkruan Gjermaninë e viteve 30. Nuk po diskutojmë don që jetojmë Gjermaninë e viteve 30, nuk padyshim, po them don që referenca aty Reichstagu aty e ke babo. Dhe kur erdhën tha në rrugicën time morën hebreun, nuk dola se nuk jam hebre. Shprift protestant ka qenë. Kur erdhën të nesërmen morën komunistin, unë nuk dola se nuk jam komunist. Kur erdhën të pasnesërmen dhe morën socialdemokratin, unë nuk dola se nuk jam socialdemokrat. Por kur erdhën më merrin mua, nuk ishte ngelur njerëz që të ndiltet më. Kjo është shumë e bukur. Po. Po, unë këtu sot kam ardh pikrisht për këtë. Pavarësisht se mendim kam unë për çështjen, por duke u nisur nga ajo që the, doon që kjo më duket shkelje e kushtetutës, kjo më duket vendimi pa drejtë, kjo më duket doon që jetojmë në një qeveri që nuk zbaton vendimet e gjykatës kushtetuese, dhe ju thoni që unë nuk protestoj, okay? Tani të ta shpjegoj. Unë sot këtu në këtë studio jam pikrisht, një nga arsyet është janë këto vargje që ti citove. Kam ardhur këtu dhe u pozicionova në krahët e Zotit Saljani, edhe pse e kam kundërshtar politik. Apo s'është fakt ky? Thash, Zoti Saljani për mua është dënuar te logjikës dhe praktikës gjyqësore shqiptare. Por, unë të them me përgjegjësi të plotë dhe besoj kështu, Zoti Saljani është viktimë edhe e partisë vetë. Kështu e mendoj. Përse është vetë? Po ja, po ta shpjegoj. Tani, unë nuk bëhem dot dekort më përdor askush dot në këtë jetë, për të mbajt një fabul, këta tani po kryo një fabul, e kanë bashkë me Ediramën gjithë të historinë, prapë. Kryojt një fabul tensioni që në zgjedhje njërzit kryo një dualizëm, pushteti për bau këtyre, më kupton të mbajt një konflikt dhe njërzit thonë këto dy pali ashtë. Legjitime është e? Po, në regu. Po unë, duke që në garë, nuk mund të shkoj të legjitimoj lojnë e këtyre. Tani kjo zotri, të lutë e më lërë. Se bërë këti historinë e... Ju nuk e rëzoni do të Ediramën me protesta. Jo për një vitë, po asë kam një pyetje, ku ishe dje ishe në Bruxelles dje, në Belgjik? Ndaj më ka ikë zërë. Ku do shkosh? Në datë 20 jam në Gjermani, në datë 3 nëntor në Gjermani, pas taj në datë 12 tetor jam në Fjerë. Më thua do të si financon takimet? Si i financon takimet? Shumë e thjesht. O, faleminderit që më pyete. Po tash se po bëhet për drejtimin. Jo, tani na bëre marrveshja kështu. Më lër. W, atëherë gjithë shqiptarët që na shohin nga çdo cep i botës. Ja hodhi topin. I ftoj të futen në internet live www.shqiperia.bhet. Zoti Lapa. Pikalo, jo, të lutem tani. Të lutem. Do dalë një faqe, kamera kusht, kusht kamera, ju lutem, kamera. Letajnë se s'do mund bështiri. Dale, futen këtu kontribo. Gjo, tek arditi ose tek to. Futen këtu kontribo. Tek për shqiptarat, aty të mbi dhe fonde, nuk është këtë edicion për mbi fonde. Dale i qikaj, dale, transparentës, futen këtu të dhuro. Futen këtu, dale një qikë tani, shikoj live. Po lehet të lutem, regjia. Shikoj e pak, shikoj. Esma i ka fut tani live 52.25 euro, Aurel Sinani 20 euro, Ardit Brache 10.9 euro, Endriti 10.9 euro. Po mbidhi jetë gjitha sakë. Zim prenga, dale. Satë ka ndër tani, mbidhi jetë dhe më të mbidhi jetë e sapin. Tani, se dit i bësh me shumë dhime dhe pjestimet. Dili ju dhe thoni, ku i gjeni leket, që ka 200 dita aty të rruga dhe mbajet një ekran led, i cili kushton 500 euro në ditë, dili ju dhe tregoni ku i gjeni lekët që sirni njërzit me autobus në bulevard, dili ju dhe tregoni ku i gjeni lekët televizimi makina tipi fundit që të gjithë, po, dili tregoni, dhe bërë ju transparent.